disa prej zbulimeve të ti, përveç në qarqet akademike, janë bërë senzacion medial edhe në rrafshin ndërkombëtar. Associated Press, Guardian, Washington Post dhe disa prej medjave prestigjioze perëndimore, e deri në lindjen e largët në Japoni, kanë raportuar për punën e ti. Na pëlqen ta themi se nëpërmjet këtyre zbulimeve ai ka detyruar edhe mediat ruse që ta njohin Kosovën. Të dashur miq, i ftuari i radhës në emisionin kuadër është biologu Halil Ibrahimi, profesor në Universitetin e Prishtinës. Halil, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën, mirë se ju gjeta. A keni menduar ndonjëherë se zbulimi një insekti mund të bëhet senzacion i tillë medial për masa globale, siç është rasti me insektin cilin e keni embruar koronavirus? Pa, ndoshta nuk është se kam mendu gjatë punës krejt këtyne viteve që merë me insekte se do njërë prej këtyne lojeve do të bëhet kaq i njohur, mirë po nëse e shohim logikisht këtë çështjen e zbulimeve shkencore dhe kontekstin e saj në shoqëni, në fakt do të duhet që zbulimet shkencore, jo vetëm të këti loj për biodiversitetin, të bëhen pjesë edhe e shoqënisë, të bëhen pjesë edhe e mediumeve, si që përmende në këtë rast, për faktin se është një tendencë viteve të fundit që shkencëtarët të dalin prej ati kallapit të ngushtë shkencore, për faktin se shkencëtarët ka njerë din që të thelon aq tepër në shkencë dhe atë që ata e prodhojnë të ngelet vetëm midis kapakve të revistave shkencore, librave e tjerë. Kështu që viteve të fundit është një farë tendencë që të gjinden mënyra që zbulimet të bëhen më të kapshme për shoqërinë në mënyrë që në fakt ato edhe të kontribuojnë për shoqërinë. Këtë rastin konkret do të thotë ky insekt u bë i njohur për shumë arsye, edhe mbi të gjitha ishte me rëndësi fakti që duke u përmendur edhe në krejt këto mediat botërore, përveç që ishte një lloj imazhi i mirë edhe për institucionin ku punoj, universitetin edhe për vendin Kosovën, ishte edhe një farë ngritje e vedijes që jo vetëm insektet në këtë rast, mirë po në përgjithësi llojet të cilat na rrethojnë, mjedisin ta marrin pak më seriozisht. Kështu që mediat botërore kanë kuptuar ka herë këtë që secili zbulim që shkon në këtë favor, t'i jepet ai vendi i merituar, fatmirësisht në këtë rast ishte edhe Kosova dhe këto zbulimet e fundit. Përveç detyrave që ti vendos për para shkenca një farë mënyre, veprimtaria e një shkencëtari mund të ndikoj edhe në rrafshet e tjera, sigur në rrastin konkret, edhe në rrafshin kulturore, politik? Gjithsesi do të thotë që se lidhemi tash konkretisht me insektet, me këto lloje të reja që unë zbuloj ose të tjerët, këtu duhet me unis prej një konteksti të emërtimit të llojeve në këtë rast. Për disa dekada dhe shekuj me radhë në të kalumen, ka qenë një farë tendenci që llojeve të jepen emrat mërzitshëm latin, emrat të cilët edhe nuk mbahen mend prej të tjerëve, kur nuk mbahen mend prej të tjerëve prej masës së gjerë, natyrisht që nuk kanë edhe ndonjë efekti ose nuk kanë ndonjë rëndësi për shoqëni. Kurse viteve të fundit është një tendencë që nëpërmjet bërjes shkencë, edhe nëpërmjet edhe zbulimeve tilla të llojeve, duke u dhënë emra të cilët ndërlidhen me situata të ndryshme, me rrethana të ndryshme, pra tentohet që ato lloje të bëhen më të afërta për shoqërinë edhe duke u bërë më të afërta, faktikisht duke u konkretizuar, aty në edhe u japet një vëmendje ma e madhe edhe u japet ai vendi merituar për faktin se në fund fundit ajo që do duhet të ishte qëllimi i shkencës, në fakt është që të kontribuohet edhe për mirëqenien e njerëzimit, për mirëqenien e planetit ku ne jetojmë, edhe ato të mos ngelen, që thash më herët, vetëm zbulime të thjeshta, të cilat ngelen në për revista, të cilat jo shumë kush i lexon në fakt. Domethënë, këto përveç e ndërgjegjësojnë opinionin përgjithësi, mund të ndikojnë edhe ndryshimin e agjendave politike, për shembull për mjedisin, involvohen këto lloj zbulimesh? Patjetër, patjetër. Thot për me ndërlidh me këtë pyetjen tënde, po e përmendi një rast para disa viteve në artikull në revistën e njohur Nature, revistën shkencore, ku një shkrimtar australian, Julian Cripps, shkru një artikull në përmjet të cilit e vë në pyetje emërtimin latin të llojit njerëj,
thot si që edhim, loj njeri në terminologjin latine quhet homo sapiens, që kur përkthejt në Shqipi bjen njeriu i urt, njeri i urt i menqër e tjerë, edhe aje ngrej si pytje ose si dilem faktin që në qofë se njeriu gjatë këtyne dekadave të fundit, gjatë këtyne shekujve të fundit, po thuj se gati se gjithë shka që ka bërë ka shku në dëm të mjedisit, në dëm të natyrës, në dëm edhe të vetvetes, atëre pas ka ardhë koha që këtë emërtimin latin të ndryshojmë në një emërtim që i përshtatet veprimtarisë njerëzore ashtu që që është sëtë për vërteti. Pas këti artikulli, mirë po dhe më herët, do të të shtërit kjo tendenca që në përmjet këtyne emërtimeve shkencore të synohet që ajo afria me shoqnin edhe të kryohet ai impakti që duhet ta ketë shkenca në jetën shoqërore, në përgjithsi, në njerëzimin. Le provojmë t'i apim pak konotacion ma filozofike e kësaj bisede. Ashtë e vërtita përfundimtare ajo që e thot shkenca? Këtu ka shumë keq kuptime, ka shumë keq përdorime, mandej prej taborëve të ndryshme, të cilat shpesherë dhe dalin pastaj prej atyne binarve të vërtet të shkencës. Qka është shkenca në fakt, qofse mbledhi me fjalë të shkurta, edhe në qofse ndëlidhi me atë se është e tëra e vërteta aty ose është e vërteta jo, është e vërteta ajo që bëhet, që bën shkenca, do të thonë zbulimet shkencore. Mirë po, duhet pas parasysh që njerëzimi sot diku mbrapa vetit vetëm disa dekada, vetëm pak shekuj të zbulimeve shkencore, me do e mos duhet të jemi të sigurt që shkenca nuk e ka thënë fjalën e fundit. Shkenca thot fjalë të fundit për shumë zbulime, mirë po, që fëse e marim në përgjithsi, shkenca është duke avancu, ka shumë gjëra që rishikohen her pas herë. Mund të demantoj një farmyre vetë vetën? Pa tjetër, shumë zbulime të cilat janë menduar se kanë përfundu para disa dekadave, rishikohen sot me të arriturat e reja. Kështu që, natyrisht që duhet besuar në shkencën dhe në zbulimet e shkencës, mirë po, nuk duhet ta tërheqim të vërtetën e shkencës në kontekstin filozofik, duke thënë që e tër e vërteta është me dojë mos vetëm aty, aq më pak për njeriun, si një qenje cila është shumë ma komplekse, ka dhe të vërteta shpirtrore, ka të vërteta etike, të cilat jo me dojë mos përputhen, ose nga njëherë, ose kundërshtohen me shkencën, se cila e ka atë vendin e vetë në atë mozaikun e jetës, edhe në këtë kontekst edhe shkencën, duhet me pasi si një diçka e cila ka shumë gjërat të cilat i kam bërri dheri më sot, mirë po ka dhe shumë gjërat e tjera të cilat pritet në këta shekujt e ardhshëm që të zbulohen. Kështu që duhet në base me gjetë një farë mesatarje, mos me shkuas në atë ekstremin e krijimit të një religionit të shkencës, ose edhe mos me dalë madhe në këtë ekstremin tjetër të mohimit të gjithë shkaje që sjellë shkenca, duke u nisë prej disa premisave, qofshin ato filozofike, sociale, ose qëfar dhe qofshin ato. Pikrisht e përmendë këtë nocionin që besoj e ke hasur besimtar të shkencës, ndjekës të shkencës. A kemi tendenca në si shoqëri moderne, kushtimisht, të shndrohemi në shoqëri që beson në këtë lloj besim? Viteve të fundit, do të thotë, dekadave të fundit, në fakt, me ngritjen e nivelit ekonomik, mirëqenjes ekonomike e tjerë, njerëzimi ka kohë dhe të merret me gjëra të tilla, cilat janë, ndoshta, cilat kanë qenë luks më herët për me u marrë me to. Edhe në këtë kontekst, shpeshherë ndërlidhet me atë lëvizjen e ateizmit të ri, ky besimi i verbër me do e mos në shkencën, me thonë, ashtu në thojza, për faktin se nuk është ashtu si që paracitet. Kjo e lëvizja e që quajta unë religionit të shkencës, në fakt, që shë thashtë në majrët, synon që me ngushtu krejt njerëzimin në zbulimet që i kemi bërë deri tash, edhe në përmjet të tyne me synu, me spjegu gjithë shka. Po të e pas parasysh që njeri është një qenje shumë dimenzionale, nuk mjaftojnë vetëm këto zbulime shkencore për me e spjegu njeriun, ose për me e përmbush në anën tjetër njeriun. Ka edhe shumë gjëra tjera të cilat nuk bjen dash me shkencën,
edhe të cilat duhet t'jenë edhe janë pjesë njeriut. Besoj që pajtoni që institucionet tona arsimore duke i përfshirë ato universitare, po dhe para universitare, nuk prodhojnë një farë kuadri të mirëqen, kuptimin profesional. Madje raste kur disa individ çojnë përpara në fusha të caktuara, janë mund t'i quajmë thjesht si raste përjashtuese. Se po i kthehemi çështjeve vendore. Çka mendon për sistemin arsimor tonin sot? Po duke pas parasysh të kaluamën e Kosovës, do thotë ne nuk është që kemi një histori të gjatë të sistemit arsimor. Fatkeqësisht duhet me thonë që sistemi arsimor në Kosovë prodhon vetëm kuadra industrial. Do thotë prodhon, me thonë ashtu në thojza, prodhon kuadra të cilat në mënyrë mekanike kanë kalu disa provime ose kanë kalu disa vite në shkollë dhe kur dalin në tregun e punës ose në tregun e politikës ose në tregun e shoqërisë nuk mund të marrin vendime të cilat i sjellin dobi ose shoqërisë ose ekonomisë ose cilës do lami tjetër. Kjo vjen edhe për faktin se Kosova fatkeqësisht investon shumë pak në sistemin arsimor, investon shumë pak në kërkime shkencore, për shembull. Për me përmend këtu veç me bën një krahasim, do të thotë aktualisht Kosova investon në sistemin arsimor dhe shkencor ndoshta me 0.0 diçka % të GDP-s, përderisa shtetet tjera, jo edhe ato që janë shumë të pasura, mirë po dhe shumë të tjera në rajon, investojnë gati se 3%, 4% të GDP-s vetëm në kërkime shkencore, duke mos përmend këtu mandej edhe shumë përqindje të tjera të GDP-s në sistemin arsimor. Kështu që sistemi arsimor në Kosovë ka nevojë për një rithemelim të tëndësishëm në mënyrë që tjetë edhe në kontekst të tregut të punës, tjetë edhe në kontekst të dobis përgjithshme të shoqërisë në Kosovë. Ndoshta për shkak të mosvëmendjes që kanë këto fusha pak më specifike, na krijohet përshtypja që kuadrët të specializum në përfusha, si fjallëve janë në rrasin të ujë konkret në fushën e biologjisë, kemi pak. Ku është një farë mënyre pse ende nuk e kemi gjetur këtë lidhjen ndërmjet sistemit, mën arsimor investimit në këto fusha me tregun, mën me zhvillimin ekonomik fundit? Për faktin se do të ne kemi trashëguar një sistem arsimor, për një sistemi të kalumit cili nuk është se ka pas një studim të mirë fillt të nevojave të tregut të punës, ka qenë krejtësisht një sistem tjetër shtetënor. Ne kemi trashëguar sistem të arsimit, po e keqja është që edhe pas luftës ose pavarësimit Kosovës, ne kemi eksperimentuar me modele të arsimit të importuara, të cilat basi janë të suksesshme në vendet prej nga janë importu mirë, po konteksti kosovar ka nevoj për ne studim shumë atë holseshëm të nevojave të shkollimit, të arsimit në kontekst edhe të tregut të punës. Kosovë mungon kjo, do tëtë për fakti se nuk ka studimet të mirë fillt atë cilat do të bënin këtë lidhjen midis tregut të punës edhe midis asaj që ofron sistemi arsimor. Për shembull sistemi arsimor në Kosovë ofron me qindra jurist, me qindra ose më thëmë me mira ekonomist, të cilët mandej as nuk mund të kyqen në tregun e punës, as nuk mund të japin kontributin e tyne dhe mandej do të duhet të punojnë në diçka krejt tjetër. Sistemi arsimon Kosovë dhe tëtë nuk ofron, fatkeqësisht, nuk ofron studimet të tila të cilat do të kryon e profesionist vërtet, të cilët në përmjet profesionalizmit të ty, në mandej do të mund të qani për para, edhe shkencën, edhe ekonominë, edhe gjitha lamit e tjera, edhe politikën, midis tjera është për shembul. Kështu që ato rastet e suksesit të shkencave ndryshme në Kosovë, të individve ndryshme, fatkeqësisht janë shumë individuale, janë përshkak të lidhjeve që kanë këta individ me institucionet tjera jashtë në base ose për shkak të rrethanave të ndryshme.
viteve të fundit, të ndoshta ka një tendencë me u përmirësu diçka në këtë kontekst. Ka disa shtesat fondeve për shkencën edhe për ngritjen e cilësisë në arsim, mirë po nuk janë as për s'largu të mjaftushme edhe nuk janë as për së nuk janë as pak, do të thotë, të vëna në atë kontekstin e nevojave të vërteta që i ka Kosova. A vret mungesa e kuadrit, për shembull, në katedrën e biologjisë, në departamentin e biologjisë? A kemi nevojë për më tepër biolog, specialist, për shembull? Ju jeni specialist në fushën e zoologjisë, apo? Po. A ka nevojë Kosova për më shumë zoolog? Kosova ka nevojë për më shumë zoolog, ka nevojë për shumë lëmijë të tjera. Mirë po, nuk mund të themi ndoshta që kemi munges të kuadrit elementar, mirë po kemi munges të kuadrit i cili mirët me hulumtime, do të thotë për faktin se niveli universitar nuk nënkupton vetëm kuadr që ligjëron, ose kuadr që po u japë mësim studentve, mirë po, sikur gjithkohë në botë, niveli universitar nënkupton edhe atë pjesën e hulumtimeve. E janë pikrisht këto hulumtimet, në cilat mandej kontribojnë që ky sistem arsimor të jetë në dobi të shoqënisë. Për faktin se, që e thash edhe më herët, hulumtimet vetvetiu nuk e kanë vetë qëllimin që të bëhen si hulumtime, mirë po kanë një synim të caktuar që në këtë rastin konkret, për shembull, nëpërmjet studimeve të zoologjisë, ofrojmë informata, ofrojmë të dhëna të cilat na mundësojnë që më mirë me mbrojt mjedisin, më mirë me mbrojt llojet që janë përreth, e duke i mbrojt këto të gjitha, natyrisht që e mbrojmë edhe vetë vetën edhe u lëm pasardhësve tonë një jetë shumë atë shëndetshme. Së di nëse të kanë interesu programet politike, me që po bie fjala të politikat për mbrojtjen e mjedisit, në duken sigurisht do fush, të thata të pa në mbështetuna në studime, në zbulime, e kështu me radhë. Shumica e partive politike nuk është asë që kanë do një program për mjedisin. Po. Ato që kam pas diçka për mjedisin, me gjallës kam përkëthy 2-3 paragraf prej Wikipedias, edhe janë krejtësisht jashtë kontekstit të Kosovës. Nuk shërbejnë për asë. Absolutisht asë. Gjallë këta mundemi me vrejtë edhe gjatë këtyne viteve, gjatë gjitha qeverive, ku jo vetëm që nuk është ofru një strategji e mirë fillt për mjedisin, jo vetëm që nuk është ofru një strategji e cila do të mundëson të mbrojtën e mjedisit, mirë po me aktivitetet e veta krejt partit politike deri tash, krejt të qeverit e kalume e kanë degradu të i masë mjedisin. Kështu që ato paragrafet për mjedisin që i kanë në programet e tyre partit politike i kanë ma te përveç për me u duk si përfaqësisht mirë në sytet tjerëve, e në vetë vetën nuk përmbajnë në fakt kur gjë përmbajtësore. Këto e kemi vrejt viteve të fundit e që përvazhdo në edhe tash, dhe me thonë, kemi degradim të lumejve, kemi ndërlidhje të dyshim të ekonomisë me degradimin e mjedisit, qoftë në përmjet prerjes së pyjeve, dhënjes e licensave për aktivitete mjedisore që e shkatrojnë mjedisin. Këto nuk përshojmë që po ndalen thelpsisht as tash në këtë qeverin e fundit, patkeqësisht. Kështu që jam shumë skeptik që partitë politike në Kosovë kanë një synim të qartë ose një qëllim të qartë për mjedisin në Kosovë. E di që i komenton një shpesh zhvillimet politike përfshiheni në debate. Ndoshta është fundi i këtij tranzicionit politik dhe qeveria aktuale, si që e tha një mësafirë para disa javësh, eshen janë fundin e tranzicionit. Si eshe ti si studius një farë mënyre si... Paj në një farë mënyre më base po, do të thotë i kemi provu gjitha ato partit kryesore, qoftë të krahët të luftës, qoftë të krahët të paqës, edhe vetëvendosja kjo qeveria aktuale më base është e fundit që akoma nuk e kemi provu si qeveri. Basi është herët me folë për suksesin e kësaj qeveri, e mirë po me këtë qeveri, basi përmbushe taj tranzicioni i gjatë politikën në Kosovë dhe basi edhe qyshjet
edhe prej disponimit të shoqërisë, ma në fund shoqëria do të vendisohet edhe nuk do t'i lë partitë politike që na kanë bajt në tranzicion të na mbajnë përjetësisht edhe në pushtet, nën pushtet, në pushtetin e tyne. Kështu që me shpresë kjo do ta ngrit cilësinë e politikës, ky përfundim i tranzicionit me shpresë do të ndihmoj që të kemi një klasë politike më të përgjegjshme, një klasë politike që mendon edhe për të tjerët në vend të vetvetes, një klasë politike që ne ofron në fund të fundit një jetë ma cilësore, një jetë ma të dinjitetshme. E kemi ngritur vetdijen, a jemi bërë më kërkus në kuptimin, fjala vjen derivon nuk janë diskutu, që është të programe dhe politike, nuk është diskutu nëse më nëna një programi politik është fullur për politikat e mjedisit. Base për disa tema shihet që është ngrit vetdia e popullit për politikën, sepse shpesher kemi, që është pa këto disa vitet e fundit, shpesher kemi rezultatet që na befasojnë në përzgjedhje, që të me thonë se nuk dalin gjithmonë ato pritshmërit që shkan dalë ma herët, kjo është diçka e mirë. Mirë po për shumë tema, akoma duhet shumë vite që të ngritet në tërsi kjo vetdia edhe elektoratit. Për shembull, në Kosovë hala nuk ka elektorat të tillë i cili e kurzon një parti politike me çështjen e mjedisit, me çështjen e shëndetësisë, e bile as me çështjen e arsimit. Do thot, akoma edhe pse është ngrit pak a shumë kjo vetdia, akoma nuk kanë rritë deri në atë nivel që partitë të gjykohen sipas programit që kanë për mjedisin, për shëndetësinë ose edhe për arsimin. Do të votohen pak a shumë për disa arsye që mund edhe t'jenë të drejta, mirë po, akoma duhet shumë, ndoshta, kohës që të mbrijen deri në atë nivel. Ku e sheni nevojën më të madhe për intervenim në sistemin arsimit? Po flasim kështu në termat përgjithësum, kuptohet? Sistemi arsimor ka nevoj për intervenimet shumë, ta, mirë po, në base duhet me fillu prej librave që përdore në shkolla. Duke filluar edhe ato prej nivelit më të ulët deri te niveli akademik. Duke kaluar për këto libra që fëmijët tani përdorin, domethënë për ditë mund të shohim që në cilën do prej lëndëve, qoftë në lëndët e shkencave shoqërore ose shkencave eksakte, kanëherë këto libra janë aq të papërputhshme me realitetin dhe janë aq të papërputhshme me nivelin e fëmijëve për cilat janë kriju, saqë nuk është me u çuditë mandej që fëmijët tonë me zor shkojnë në shkollë, me zor i bajnë detyrat. Do thotë, duhet me u fillu mas pari prej kurikulës shkollore, në basi duhet me u ndryshu rënjësisht librat, literaturët që ofrohet këtyne fëmijëve. Duhet me u ndryshu qasja në për shkolla e mësimdhënësve, ndaj nxënësve, ndaj studentëve, mandej edhe ndaj të gjithë këti sistemi, në mënyrë që mandej të jetë nxënësi në qendër të krejt sistemit arsimore, të mos jetë mësimdhënësi ose profesori, ose të mos në lidhet e tëra vetëm me një diplomë ose një copë letër që merret në fund të krejt të kësaj. Kështu që e pare që do duhet të bëj është që duhet të rishikojnë në thelb kurrikulat shkollore, duhet të rishikojnë literatura që ofrohet nxënësve, studentave për studim, për mësim. Edhe mandej duhet natyrisht që të bëhen shumë intervenimet tjera, duhet për shembull të synohet që numri i nxënësve në klasa të zvoglohet për faktin se me këtë qasjen e tanishme nuk është se nxënësi si individ është në qendër të vëmendjes, mirë po synohet e tëra që të organizohen disa mësime si përfaqësore, të mirret një notë ose një copë letër diplomë në fund edhe në fund na dalin nxënës që janë totalisht pa përgatitur për jetën ku ata gjenden, ku jetojnë. A keni pas të rastin ti krahasoni fjala vjen sistemet arsimore, sot sistemi arsimor i Singapurit ose Japonisë ose Finlandës radhiten top vendet me sistemin më të mirë arsimor? Po. Sa larg jemi tyre? Jemi shumë larg, kuptohet, po a mund të marrim shembuj të tillë për shembull për sepse ju thatë që reforma në esencë nuk është bë në sistemin arsimit. Nuk është bë reforma. Do thotë që përmendëm më herët janë marrë modele kallap prej vendeve tjera të cilat
nuk kam pas as logistik mjaftueshme me u realizu në Kosovë, as nuk kam pas financat mjaftueshme me u realizu. Natyrisht që në botë i kushtohet shumë rëndësia madhe sistemit të arsimit, ka modelet ndryshme të cilat, nga të cilat do të mund të merrnim elemente dhe krejt këto modelet që janë tregu që janë sukseshme qoftë në Singapur që përmendet jo, ose në Finland, ose në vendet tjera të Evropës, e kanë atë elementin kryesor që synojnë me pas nxënësin si individ në qendër të arsimimit. Do thotë kjo është qëllimi themelor. Se cili individ, se cili nxënës në këtë rast, është i ndryshëm prej tjetrit, edhe nuk mundemi që qasjen e njëjtë ta kemi me të gjithë. Duhet me sinu me kriju, do thotë, në përmjet sistemit arsimor edhe në përmjet modeleve që do t'i merrnim prej të tjerve, një individ të përgjegjshëm, një individ i cili ka të zhvillu me mendimin kritik për gjanat për rreth ti, edhe i cili ka mandej guximin me vazhdu, me studiu atë që ai e synon, edhe në përmjet të cilit studim ai do të kontribante për familjen e vetë, për shoqërinë ku ai jeton. Kështu që modele ka të shumë ta mirë, po nuk ka gatishmëri që të studiohen mirë elementet e këtyre modeleve që do të ishin të suksesshme në Kosovë. Këtë për fund, me që i përmende disa faktorë, ndërta reformat në rrafshin e literaturës, qasjen, ripozicionimin një farbëdyre, vendosjen në qendrët dhe mendes të nëzënësit e kështu me radhë. Sa ki pasur rast t'i shletoni librat e lëndës biologjisë? E ke fjallën të nivellit shkollor, fillore? Po, a kanë nevoj ato për një ndryshim kuptimin edhe shpjegimit të fenomenëve, për shembull që lidhen me fushën e biologjisë, me dukuritë, me shpjegimin e natyrës në përgjithësi? Po, do të thotë tash i kanë fëmijët në atë nivel që janë në shkollën fillore dhe çdo vit i marrë shletoj ato libra për faktin se edhe në fakt jo vetëm çdo vit, po çdo ditë gati për faktin se do të me ju ndihmu fëmijëve në detyra, aq ma tepër, për vetë arsyen se këto libra janë tepër të komplikume për nivelin e fëmijëve. Ka njëherë, për shembull, ka shumë raste, jo vetëm në librat biologjisë, por edhe në librat tjerë, që autorët i kanë bërë disa modifikime të vogla të literaturës së tyre që e ofrojnë për universitete, ose në për çka do qoftë tjetër, ose kam përkthy... Çka e bëjnë të pakëndshme, se po të ndërpreje, lëndën e caktume, dhe më handë. Definitivisht, pa tjetër, të thotë edhe që shë thash, nuk është me u çudit, pse fëmijët tonë e kanë një farë fobie prej shkollës, i kanë... Kanë si farë, prej shkencës. E kanë një farë fobie prej këtyne librave, më thonë, me marë një shambull konkret, shambull librat tonë të biologjisë, ose dhe të shkencave tjera, për shambull. Na flasin për gjana abstrakte, na flasin për lloje bjefjala të bimve ose të kafshëve që jetojnë në Azi, në Afrikë, kudo qoftë, e nuk u flasin fëmijëve për llojet që ata i shohin ndoshta çdo ditë. Edhe natyrisht që fëmijët mandej nuk munden me kriju një raport shëndosh me mjedisin edhe me pas një konsiderat për mjedisin, kur për ta mjedisi ngelet diçka abstrakte. Po do duhet të ishin këto libra shumë më të thjesht, do duhet të ishin shumë më konkret edhe do duhet të ishin edhe më tërheqës. Halil, faleminderit që gjete kohë për këtë bashkëbisedim. Faleminderit shumë për ftesën edhe për gëzimin për emisionin. Miq të nderuar, kaq kishim për këtë emision.